Kujdes që duaj muzikë të ëmbël, një muzikë si në Kretë, si në Kretë. Po, po. E, ikin më Kretë, Vietnami. Si do ikin, do thonë ju. Me Globus, Globus Travel, zonja zotëri. Nami në Kretë, të papare. Të vitë, nami në Kretë. Pushime të parushme, të papara ndonjëherë, nëse dojnë të ndijeni, si kur jeni në Karaibe apo në Maldive, duhet shkoni pa tjetër në Kretej, këtë pushime. Dedi Kristal, ushqim super i shëndetshëm, arktim pa fund në ishullin e mrekullueshëm të Kretës. Paketat e pushimeve all inclusive, me charter direkt për Kretë, i ka ekskluzivisht Globus Travel. Agjensi serioze nga më të mirat në Shqipëri, eva. Pse jo me e mirat. Edhe me dy zyra tjera në New York dhe New Jersey, e gjeni Globus Travel, në gjithë me ish kafe Florën e i të rrugë Durësit. Po fix pas Florës, ku jenë të rrugë Durësit, sa i në rrugë Durësit, tu është Flora, pap Djathas. Ose jeni të mine peza, tu është Flora, pap Najda, se ka dy hyrje, po. Super Globus, ej. Globus Travel. Mos e oni Globus Travel, duhet rezervoni herët urgjent, çfarë prisni? Edhe përfitoni çmim më të mirë se sepse e dini që sa më shumë afron vera, më lart shkon çmimet. Globus Travel ka një slogan të vogël. Po qen shumë ai. Say Globus, think travel, unë zgjidh anglisht. Say Globus, think travel, nami në Kretë. Tuaj Globus, mendo udhtime, mendo pushime, të ta. Nami në Kretë. Bravo, Globus Travel! Man, no stop watch when you're bubbly, bubbly. Serious thing, it's on a comedy, comedy. And them say you have the comedy, comedy. So me won't get some and come trouble, trouble. Bust to back, let the bubbly, bubbly. Sofia, ka qenë trekta. Po Sofia vetë ka një ishull. Po ka një ishull, Sofia, po. Shumë pranë Kretës. Po këtë e me amë. Bubbly, bubbly.